Ilir Mirena është ops në këtë emision, zëvendës ministri i mjedisit, që gjatë ditës së mjedisit ka dalë në qytet për të promovuar punën e ministrisë të tij, por ja ka huqur sepse teksa ka promovuar qeset e reja të mbeturinave, duke sa që ka parë më parë dizajnin e tyre dhe pse është bërë nga vetë ministria. E ka parë në momentin që ka shpërndar, ka për përkushtimin. Po ashtu ne kemi bërë edhe një promovim të zëvendësimit të qeseve të plastikës, të cilat presim që shumë shpejt i zëvendësojmë me qese të letrës apo të tekstilit, dhe tashmë kemi një dizajn të parë të tyre, që t'ju them të drejten, mua s'kom pëlqen hiq, se si është bërë, s'kom pëlqen hiq, se si është bërë, por kjo mbetet të dora dizajnerit që e ka bërë këtë, po shpresojmë që në të ardhmen do t'i punojmë me një dizajn dhe me një bukuri më të mirë se sa që janë punuar këto. Por sa për fillim besoj që nuk është keq.